olsan zjer video të papublikuar të Antit dhe Jasminës. Ishqifti shihen në momente romantike. Pasi programi ka përfunduar zyrtarisht, producentja ka ndarë disa momente interesante që nga fillimi i sezonit të dytë e deri në përfundim. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mes të tjerash, ajo ka publikuar një video të papublikuar më parë të Antit dhe Jasminës, të cilët shihen në zyrën e Olsës. Ishtë qifti duke në momente shumë të lumtura me njëri tjetrin, gjërsa Jasmina ishte e ulur në prehrin e ti. Dyshja duke në qartë që janë të preferuarit e Olsës, pasi mbishkrimi si për video stregon se ajo ndihet keq që ato të dy nuk janë më bashk. Më ka pëlqyer shumë këtë qift, aq shumë sa se keni ide, ka shkruar Olsa. Qifti ishin edhe të preferuarit e publikut, edhe pas disa uljeve dhe ngritjeve, ata undan me shumë zhurmë mediatike.